Sheshi Skënderbej në qytetin e Tuzit dhe Maltezi do të ketë shumë shpejt një pamje të re. Kjo fal një projekti rehabilitimi që financohet nga Bashkia e Tiranës. Teksa inspektoi punimet në terren e Rion Veliaj, theksoi se curia e këtij projekti përbën një shtysje Bashkia e Tiranës të ndihmojë akoma më shumë trevat shqiptarë. Jam vërtet mirënjohës që atë besim që pati Bashkia e Tiranës me atë donacion e keni respektuar me cilësi maksimale dhe shpresoj shumë që punojmë për punë tjera. Investimin se keni bërë në komunën e Tuzit, jam shumë i bindur se keni mundësuar qytetarëve tanë që të kenë mundësi në parkun i cili shpejti do të dekorohet me një bust Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Në takimin me kryetarin e komunës Ulqinit Genci Nimanbegu, Velia premtoi se Bashkia e Tiranës do të jap kontributin e saj për financimin e muzeut të detit. Një nga punët që ne e kemi shumë për zemër për Ulqinin është të kryejmë një obligim, një premtim që duam të mbajmë për të financuar muzeun e detit. Kontributi juaj është jo vetëm një çmueshëm, por është një borx që ndjen në bamirësin që shteti shqiptar e nis ndaj Ulqinit dhe shqiptarëve në Maltezi. Gjatë vizitës në cilësinë e presidentit të rjetit të qyteteve të Ballkanit, kryebashkiaku i Tiranës u prit në takime dhe nga presidenti, kryeministri dhe zëvendës kryeministri Malazez.